perché sono convinto che non lo avessi. Ftoj ministrin e brendshëm për të marrë fjalën për të përgjigjur interpelancës. Zoti ministër, keni në dispozicion 20 minuta. Nderuar zoti kryetar, nderuar deputet, faleminderit për këtë mundësi që më jepni për të sqaruar disa çështje që meritojnë respekt. Unë në fakt në parim kam respekt për gjithë deputetët e kuvendit dhe për gjithë qytetarët e këtij vendi. Dhe në përmbushje të këtij respekti edhe i kam ardhur se tu jam përgatitur, konstatoj me kënaqësi që jo të gjithë ata që kanë kërkuar në mënyrë urgjente interpelancën ndodhen këtë sallë për arsye që nuk i kuptoj, sepse minimalisht presupozohet që një kërkesë urgjente të paktën duhet të siguroj praninë atyre që e kanë bërë kërkesën. Shoh që shumica atyre nuk janë këtu. Megjithatë besoj që përmes atyre që janë këtu do t'i transmetoni edhe këto komente që unë bëj lidhur me interpelancën. Së pari dua të them që unë si ministri i brendshëm përgjithësi të parë kam shërbimin ndaj qytetarëve në emër të cilëve jam këtu. Dhe në këtë kuptim po të isha detyruar të bëja një zgjedhje midis qytetarëve dhe policisë, do të rreshtohesha me qytetarët dhe jo me policinë. Por që të ndodhë kjo, do duhet që policia të vijë kundër tyre. E përsa kohë kjo nuk ndodhë, unë jam me qytetarët dhe me policinë. Përballë atyre që i kundërvijnë ligjit, i cili materializon interesin tonë përbashkët, marrëveshjen tonë sociale. Kam, dhe du të them që në krye të herës, kam mirë kuptim të plotë për gjitha ta që u shqetësuan nga zhvillimit e datës 17 maj 2020, zhvillimit të cilat në fakt i dhanë fund me zhurmë historisë së pa fat të godinës të teatrit tonë kombëtar. Nuk kam ndërmend që në këtë interpelancë të harxoj kohë me çështje që kanë bënë me arkitekturën, thelbin e trashëgimisë, vlerat historike të godinës në fjalë e kështu me radhë. Dua të them që me keqardhje kam konstatuar se edhe historia e teatrit, ose më mirë të themi historia godinës së tij, ashtu si shumë tjera degradoi që në ditët e para të saj një shërnaj të rëndom politike, e cila arriti jo vetëm që të pamundësoj çfarëdo diskutimi konstruktiv për thelbin e çështjes, por marginalizoi edhe përfshirjen e atyre personaliteteve që në fakt janë vetë teatri. Duhet të them njëkohësisht që policia e shtetit nuk shkoi vetë me iniciativën e saj me 17 maj në mjediset e teatrit, por u thirr në përmbushje të detyrimit të saj ligjor, ashtu si kundër ajo i përgjigjet qindra e mira thirrjeve për ditë që vinë nga të gjitha anët, nga gjitha aktorët, nga qytetarët, nga subjektet, nga të rinjt, nga të rejat, nga motëshuarit, nga bizneset, e kështu me radhë. Pra, policia ka detyrë të përgjigjet thirrjeve që vinë nga kushdo qoftë, aq më tepër kur ato vinë nga institucione dhe autoritete zyrtare që kanë tag religjor për këtë punë. Dhe policia nuk shkoi si palë, por si një autoritet ligj zbatus, i thirrur për të zbatuar një vendim të ligjshëm, të shqetësuarit të gjithë, ata hipokritët, por dhe ata që janë realisht të sinqertë në shqetësimin e tyre, dhe që kanë shqetësim dhe për përfshirjen e policisë në këtë ngjarje, duhet dinë se policia në Shqipëri apo në çdo vend tjetër demokratik të botës nuk e ka luksin që t'i bëj vetë ligjin, por ka detyrën që t'i zbatoj ato në mënyrë konsekuente dhe pa interpretime. Në thelb, ligji, siç e thash më lart,
e detyron policin të përgjigjet ndaj kërkesave të çdo pronari, në rast se prona ti është zaptuar në mënyrë të paligjshme. Me datën 17 maj, ajo u thirr nga policia bashkiake, nga IMT e Tiranës, për të liruar një objekt që ishte pronë e bashkisë Tiranës dhe që kontrollohej në mënyrë të pa autorizuar nga një grup personash pa asnjë tagër ligjor mbi godinën. Dhe i keni përmendur ato, i keni numëruar dhe muajt, 27 muaj, duket se e tha dhe zonja parafolse, po, 27 muaj që kjo godinë ka qenë e uzurpuar nga persona që nuk kishin asnjë autorizim, asnjë tagër ligjor mbi godinën, ndërkohë që me 17 maj policia ka vajtur aty e thirrur nga autoriteti pronar i godinës për të mbështetur veprimet e vet autoritetit pronar të godinës për shembin e kësaj godine. Çfarë alternativa kishte policia me 17 maj? Në fakt ajo nuk kishte shumë, kishte vetëm dy, ose të shkonte dhe të i përgjigje kërkesës së bashkisë për mbështetje, ose ta refuzonte atë. Pra kishte alternativë të zbatonte një detyrim ligjor, ose mos ta zbatonte atë. Sigurisht policia ka zgjedhur të parën, ka zgjedhur plotësimin e detyrimit ligjor. Unë besoj fort që të gjitha thirrjet patetike, madje dhe histerike, drejtuar policisë për të braktisur detyrën, të cilat përsëriten në këtë vend prej 3 dekadash, nga i herë me sukses, duke detyruar policinë të braktisë detyrën dhe duke i shkaktuar qytetarëve këtij vendi humbje të pa llogaritshme, humbje të cilat ende vazhdojnë të sjellin efekte mbi jetën dhe mbi të ardhmen tonë, janë një ndër problemet e mëdha me të cilët ne duhet të merremi seriozisht. Thirrjet për të hedhur kapelet, për të larguar nga detyra, dëshmojnë vetëm një gjë, se sa larg jemi ne me parimet elementare të funksionimit normal të shtetit dhe drejtësisë. Policia, të nderuar deputet, nuk është gjykatë, nëse ne do t'i krijonim policisë shqiptare luksin që ajo të interpretonte dhe të vendoste vetë për zbatimin e ligjeve, kjo do të prodhonte rreziqe të pa parashikueshme për vetë sundimin e ligjit dhe shtetin e drejtës në këtë vend. Pas 30 vitesh, unë besoj që ka ardhur koha, pas 30 vitesh përpjekje për ta bërë shtetin shtet, ka ardhur koha që t'i kuptojmë dhe t'i zbatojmë, se për të kuptuar ndoshtë e kuptojmë disa parime elementare. Së pari është jo dhunë. Asgjë nuk mund të arrihet nëpërmjet forcës së dhunës, nga askush. Të gjithë thirrjet apo përpjekjet për arritjen e qëllimeve personale apo politike nëpërmjet dhunës janë shfaqje e nivelit foshnjor, individual apo kolektiv, apo dhe shoqëror. Një shoqëri e qytetruar forcën dhe dhunën i monopolizon dhe i vendos në duart e institucionet e specializuara, të cilat dhe pastaj kujdeset që këto institucione forcën dhe dhunën të administrojnë në përputhje të plot dhe rigoroze me parashikimit e ligjit. Besoj që edhe po tjetot dhe sot atë gjërëshfishta do të duaj të ne i përsëriste disa gjëra që a i shkrunte dhe këhylli dritës në vitin 1921, ku shteti shqiptar ishte realisht në orët e para, flasë për shtetin e organizuar plotësisht. Teksa për piqe i të mëson të shqiptarve ABC-n e shtetë formimit, heqin dorë nga armët, pra nga forca, dhe kalimin e tyre tek qeveria. Dhe po citoj, qeveri konstitucionale e popull me ligje e gjykata të ndryshme e me armë në krah, është një kundërshtim në terma e s'ka si kuptohet, thot e fishta. Është një parodi. Pushka sot që kemi qeverinë tonë, ka për ta hup Shqipërinë. Po sulshu sa më parë në dorë të qeverisë. Dhe mëtej, vazhdonte dhe flet se sa pak vlerë kanë institucionet dhe vetë parlamenti, kur njerëzit zotrojnë, pra qytetarët e thjeshtë, zotrojnë forcën e materializuar tek pushka, kur thotë,
Dhe po citoj prap, përfaqësuesi ose deputeti i këtij populli është pushka në atë kohë, e jo noka e islami. Në këtë kontekst, do të thosha që nëse noka e islami, për të përdorur fishtën, duan të përfaqësojnë vërtet shqiptarët, së pari, do të duhet që të bëjnë thirrje që shqiptarët të heqin dorë nga dhuna për çfarë do arsye. Prandaj nuk lodhem sporsrituri çdo thirrje apo tentativë për ta goditur policinë, për ta dobësuar atë apo për ta bërë atë të heq kapelet në thelb e në fund herës i cedon të drejtat dhe liritë e qytetarëve të këtij vendi. Do kisha dashur në fakt që të kisha marrë një pyetje para interpelancës, në fakt nuk arrita të marrë një pyetje të shkruar, kështu që do të mundohem tani të përgjigjem disa pyetjeve që disa antarë të stafit tim i formuluan në emrin tuaj, në fakt do thosha pyetje të forta, edhe ata shfrytëzuan në rastin për të vënë opozit me mua të më bënë pyetje të forta, por unë do të përpiqem t'i kaloj disa nga pyetjet, besoj që adresojmë dhe ato që përmendet ju. Së pari është pyetja përse u përdor forca me 17 maj nga policia, apo dhuna nëse doni. Sepse kam gjuar të di që bëhen shumë diskutime semantike, dhuna, forca, në fakt dhuna dhe forca janë gjëra ndryshme dhe të njëjta, dhuna është forca ushtruar. Dhuna është forca ushtruar, ma dje dhe në ligjën për policinë, po të lezoni në këtë terma shkohë dhe po të shqiti dhe në gjithë gjutë normalit të saj bote, këto e në terma që spjegojnë njëri tjetrin. Dhuna është ana kinetike e forcës. Forca kur ushtrohet, bëhet dhunë. Policia u detyrua me forcë, u pengua me forcë për të ushtruar detyrën e saj nga personat që mbanin të zaptuar Teatrin Kombëtar, ashtu si dhe nga personat që tentuan me forcë të thyenin kordonin e sigurisë që policia kishte ndërtuar në funksion të operacionit të parë. Duhet kujtojmë, nderuar deputet, që në fakt me data 17 maj policia ka zhvilluar paralelisht dy operacione ku i pari thelbësori ka qenë operacioni për të liruar Godinën, e cila pastaj pas lirimit do duhej të shembej. Dhe në funksion të këtij operacioni ka organizuar pra masat e saj të marra në kuadër një plani të mirëfillt operacional dhe ligjor. Dhe në këtë përpjekje për të kryer të parën është penguar nga zhvillimi spontan i një grumbullimi të paligjshëm në kushtet e pandemisë, i cili ka tentuar që ta thyë këtë kordon policie, duke paraqitur rrezik për gjithë personat e përfshirë në këtë ngjarje, si për policinë, si për punonësit e IMT-së bashkisë, punonësit tjerë, por dhe vetë protestuesit të cilët rrezikonin nga futja në një mjedis ku po punohej. Në Ligjin për Policinë e Shtetit, në 133, po të citoj, thuhet kështu. Punonjësi i policisë përzgjedh nivelin e nevojshëm të forcës nërmjet mundësive të përshkallëzuara, që ndër tjera përfshin bindjen me fjalë, shtrëngim fizik, mjet e goditëse, mjet e me lëndë paralizuse, mjet e me goditje elektrike, qenë policie dhe armë zjarri. Këto njef ligji aktuali policisë së shtetit, ashtu si dhe çdo policie tjetër në botën normale, në kompetenca në autorizime për përshkallëzimin e forcës për policinë. Pra janë disa shkallë. Dhe po ta shihni, policia ka mbetur te shkalla e parë, te shtrëngimi fizik. Kaq forcë ka ushtruar policia me datën 17 maj si mënyra e vetme për të ushtruar dhe për të plotësuar detyrën e saj. Në funksion ose përgjatë kësaj përplasje janë kryer disa shoqërime, janë shoqëruar rreth 67 shtetas, proceduar penalisht 30, arrestuar 8. Dhe duhet të them që gjykata dhe rrethi gjyqësor Tiranë, veprimet e policisë për arrestimin e 8 personave i ka konsideruar të ligjshme. Ndonëse ju përdorni termin barbare, unë them një gjykatë që ka tagrin ligjor për të bërë klasifikimin dhe për ta gjykuar në pikpamje profesionale, juridike, veprimtarinë e policisë,
ka konkluduar që arrestimet e saj me datën 17 maj kanë qënë të liqshme. Dhe si pas gjykatës ton, timen dhe tuajnë. Por ju harroni që ka një hierarki në këtë vend dhe gjykata qëndrojnë në kryet saj dhe atyre duhet ju bindemi t'i dëgjojmë. Duhem apo s'duhem në qofë se nuk duhet këthemi tek barbaria e ndërruar zonjë, sepse që në fillim e filluat fjallet në tuaj me barbari, por besoj që keni nevoj ta shikoni se shfar do thot, të lexoni në fjallor të pakten, se shfar do thot barbaria dhe barbaria është pikrisht ajo gjendje kur njerëzit nuk njohin ligjë. Kjo quhet barbari. Bellum omnium contra omnium, e kam përsit një dyherë në të parlament, është gjendja kur të gjithë luftojnë kundër gjithve dhe ligji nuk ekziston. Ndërsa, gjendja e qytetruar ose e kulturuar është ajo kur njerëzit heqin dorë nga vetë gjyqësia dhe vetë ligjësia dhe këto ja kalojnë në dorë gjykatave. Dhe gjykata që kemi ne, ajo që kemi, sepse këtë kemi, ashtu si edhe këtë parlament kemi, apo këtë ministër kemi, këto që kemi, thonë këtë gjë, që veprimet kanë qenë të ligjshme. Ka patur disa shqetësime të tjera të cilët ju nuk i ngritët këtu, por me qëse janë ngritur shpesh herë dhe stafi im i ngriti si pyte, po i bëjnë se stafi im e ka bërë shumë mirë opozitën kësaj radhe dhe më pyti përse kanë qenë punonjës të policisë pa numra e identifikimit. Nesë, unë e kam me një pjesë, unë di që këtë... Zonjë, mos ndërhyj në vendi, zonjë. Zonjë, mos ndërhyj në vendi, do marrë fjallën, thuaj që ke për të nëpëse. Unë kam respekt veçanë për trishtimin tuaj, për hershëm. Po, kështu që më dëgjoj deri në fund. E vetë mja pyetje që ka ardhur nga zonja që parashtroj interpelancën, ka qenë një pyetje për emrat e identitetit e punojësve të policisë që kanë marrë pjesë në operacion. Sigurisht jam habitur me i pyetje se çfarë i interesojnë një deputetit të Kuvendit të Shqipërisë, emrat e përveçëm të punojësve të policisë që kanë marrë pjesë në një operacion policor. Përgjigja nuk ju kam rritur zyrtarisht e nderuar deputete, por ju them publikisht, nuk do t'i merrni kurrë emrat e punojësve të policisë sepse nuk keni tagër ligjor për të kërkuar dhe për të bërë hetime ndaj operacioneve policore. Të vetmit që kanë të drejtë të njohin detajet operacionale, emrat e dhënave të tjera personale për operacionin është Prokuroria e Shtetit Shqiptar, e cila mund ta bëjë këtë punë. Sa i përket çështjes së uniformës, dua të them që policia në datën e operacionit ka qenë, siç u thash, në dy operacione ndryshme, një operacion për lirim objekti dhe një operacion për menaxhimin e një proteste të palajmëruar. Dihet fort mirë nga praktika dhe nga standardet që aplikon policia e shtetit që në operacionet për menaxhimin e protestave, policia ka një qasje krejt tjetër nga ditët normale. Në qoftë se në ditët normale, punonjësit e policisë mësohen, instruktohen, kontrollohen, që të shkojnë në patrullim, të pajisur, me armë, me mjetet e tjera, me numrin e identitetit, me radio, me laps, me letër, me blok, e tjera me radhë, në menaxhimin e protestave, ata instruktohen për të bërë një, për të pasur një qasje dhe një model krejtë ndryshëm, qofsa i përket pajisës, atyre u thotë mos kenë armë, mos kenë mjetet e tjera që nuk lejohen në proteste e tjera me radhë. Kështu që, po të verifikoni, edhe në praktikat më të mira, keni rastin sot të shihni ka për ditë protesta dhe në vendin më demokratik të botës. Dhe mund të shihni, që a do të shihni policë që kanë targa në gjoks apo jo, dhe ju garantoj që nuk do të shihni punonjës policie që t'i kenë këto numra identiteti, jo se ka gjë për të fshehur, por për një fakt të thjesht, të gjithë punonjësit e policisë që shkojnë një operacion të organizuar, janë të identifikuar për mes drejtusit tyre, të gjithë barën e përgjegjësisë për veprimet, mos veprimet, suksesin, dështimin e policisë në operacion të organizuar e ka drejtuesi i tyre. Emrat e tyre i dini dhe këtë jo jap gjithë ditë. Ju jap emrin e drejtorit të Tiranës, emrin e drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit dhe nëse doni përgjithësi politike keni emrin tim. Këto dhe mjaftohuni me këto. Nuk e di se çfarë ju duhet emri i Nokës apo Islamit atje. Nuk ju vlen dhe nuk duhet i keni. Ka qenë dhe një pyetje tjetër shkurtimisht edhe se miku koha për median.
policia, të nderuar deputet, nuk një hierarki në mision në saj. Nuk një asë kënd përvesë se ligjin. Atë ditë ka patur dy incidente me dy përfaqësues të medias, të cilët nuk kanë qenë në ushtrim të detyrës tyre si përfaqësues të medias, po kanë ndërhyrë dhe kanë penguar me dorë fizikisht punonjëse femra të policisë gjatë kryerjes detyrës. Dhe dini që pengimi i punonjësve të policisë për kryerjen dhe ushtrimin e përgjegjësisë ligjore përbën vepër penale. Dhe këtë të drejtë nuk e ka as media, as ministri. Deputatja Dimitri, mund të shprehet deri në 15 minuta për përgjigjet e ministrit.